Trajneri i kombëtares shqiptare Silvinjo ka grumbulluar 26 futbollistë për ndeshjet e play-offit të Botërorit 2026, lojtarë të cilët vetë trajneri theksoi se ishte i bindur që mund të çonin Shqipërinë përpara drejt ëndrrës së madhe të pjesëmarrjes në Botëror. Por në çfarë forme vijnë futbollistët dhe si është aktivizimi i tyre për këtë edicion, po të marrësh për bazë ndeshjet që kanë luajtur në kampionatet përkatëse? Në tabelën e përpiluar nga Sofascore janë marrë për bazë aktivizimi i të 26 futbollistëve me klubet përkatëse në kampionatin aktual dhe notat e secilit që janë dhënë në bazë të statistikave që kanë regjistruar. Aty mund të shihet se janë 6 lojtarë me mesataren mbi 7, me Gripshin, Strakoshën, Muçin, Shehun, Ajetin dhe Dajsinanin që kanë bërë më mirë se të tjerët. Emra si Mehmeti, Gjimshiti dhe Hoxha i afrohen po ashtu kësaj mesatareje të lartë për paraqitjet sezonale. Duhet theksuar se për Gripshin ashtu si dhe për Caken janë marrë për bazë vetëm notat që futbollistët në fjalë kanë marrë me klubet e rinj të cilëve ju bashkuan në janar. Uzuni gjithashtu është vlerësuar vetëm për sezonin që sapo nisi në Major League Soccer, ndërkohë nuk ka vlerësime sa i përket aktivizimit të Asanit në kampionatin iranian. Sfida përballë Polonisë e vlefshme për kualifikimin në Kupën e Botës 2026 është e një rëndësie jetike për Shqipërinë, pasi kombëtarja jonë e sheh ëndrrën amerikane vetëm dy hapa larg. Në këtë duel vendimtar, kuqezinjtë e Silvinjos do të luajnë me fanellat e zeza, ngjyrat të cilat kanë ndjellur suksese historike për Shqipërinë në kualifikueset e viteve të fundit. Gjithçka nisi me fitoren 3-0 përballë Armenisë, eliminatoret e para që na dërguan drejt Europianit të 2016-ës. Më pas djemtë e kombëtares fituan minimalisht 1-0 përballë Rumanisë në ndeshjen e tretë të këtij Europiani me të njëjtën fanellë të veshur. Vite më vonë, më saktësisht 2025, Shqipëria fitoi një tjetër finale 1-0 ndaj Moldavisë në transfert, këtë herë me trajner Silvinjon, çfarë i solli dhe kualifikimin e dytë historik në Euro 2025. E fundit, por jo më pak e rëndësishme, mbetet fitoria 1-0 në Andorr, e cila i katapultoi në play-offin e Kupës së Botës, aty ku Shqipëria u shortua me Poloninë për një vend në Botërorin e 2026-ës që mbahet në Amerikë, Meksikë dhe Kanada. E njëjta fanellë, e njëjta ngjyrë dhe arritje të rëndësishme për Shqipërinë në arenën ndërkombëtare. Kush e di, përballë Polonisë mund të përsëritet e njëjta gjë, pasi skuadra Silvinjos do të paraqitet për koincidencë me fanellat e zeza. Federata Polake ka vendosur të japë premio 4.2 milion dollar për lojtarët nëse arrin kualifikimin në Botëror. Kjo shifër është një pjesë e mirë e 10.5 milion dollarëve që çdo federatë përfiton për pjesëmarrje në Botëror. Rivalët e Shqipërisë duhet të fitojnë fillimisht gjysmëfinalen me kuqezinjtë më 26 mars. Fituesi i këtij çifti do të përballet me fituesin e Ukrainë-Suedi në ditën e fundit të muajit mars. Premio konsiderueshme për Poloninë është zbuluar nga një gazetar polak. Mateusz Ligeza dha informacionin gjatë ditës së sotme. Shqipëria do të luajë në mars një nga ndeshjet më të rëndësishme në histori, duke qenë se përballë do të ketë Poloninë në kuadër të play-offit të Kupës së Botës. Polonia është një kundërshtar të cilin Shqipëria e njeh mirë, duke qenë se ka luajtur në kualifikueset e Europianit të shkuar, duke u mundur fillimisht në Varshavë e më pas ka fituar në Tiranë duke bindur për të vulosur kualifikimin. Dy ndeshjet ndaj Polonisë kishin dy rezultate krejtësisht të ndryshme dhe mbi të gjitha dy qasje taktike dhe formacione që prodhuan histori të kundërta. Shqipëria u paraqit fillimisht me skemën 4-1-4-1, teksa ishte dhe debutimi i Silvinjos dhe njëkohësisht ishte një nga ndeshjet që dha sinjalin se Shqipëria po krijonte një skuadër pretendente pavarësisht rezultatit. Ndeshja e parë. Në ndeshjen e humbur, Shqipëria u rreshtua me Strakoshën në portë, në mbrojtje Hysaj, Kumbulla, Mihaj dhe Balliu, përpara tyre Ramadani si mesfushor i vetëm shkatërrues, katërshja Uzuni, Asllani, Gjasula dhe Asani pas sulmuesit të vetëm Cikalleshi. Shqipëria tentoi të luante, tentoi të befasonte, por nuk arriti të gjente golin e barazimit apo edhe të avantazhit kur rezultati ishte 0-0, duke e nisur edicionin kualifikues me një humbje, por me shumë shpresa. Pak muaj më vonë, kuqezinjtë u përballën sërish me skuadrën polake duke marrë një fitore historike. Ndeshja e dytë. Në ndeshjen e fituar Shqipëria ndryshoi fytyrë, Strakosha mbeti në portë, por para tij u vendos një katërshe e re mbrojtëse me Mitajn, Gjimshitin, Ismajlin dhe Hysajn. Në mesfushë u formua një dyshe solide me Ramadanin dhe Asllanin, ndërsa përpara tyre vepronte Bajrami si organizator, i mbështetur nga Uzuni dhe Asani në krah, me Cikalleshin në qendër të sulmit. Kalimi në 4-2-3-1 solli menjëherë më shumë siguri. Dy mesfushorë para mbrojtjes do të thoshte më pak hapësira për kundërshtarin dhe më shumë kontroll të zonës para portës. Ramadani nuk ishte më i vetëm në betejë, me Asllanin që ndihmonte si në fazën mbrojtëse, ashtu edhe në ndërtimin e lojës. Prania e Bajramit si dhjetësh klasik ndryshoi dinamikën e sulmit. Shqipëria kishte një pikë referimi kreative mes linjave, një lojtar që merrte topin dhe kërkonte pasimin vertikal. Cikalleshi nuk ishte më i izoluar, ndërsa Uzuni dhe Asani përfitonin nga lëvizjet diagonale dhe hapësirat e krijuara. Edhe mbrojtja dukej më e qetë. Dyshja qendrore Gjimshiti Ismajli ofroi siguri. Shtatë futbollistë ishin titullarë në të dy përballjet. Strakosha, Hysaj, Ramadani, Asllani, Uzuni, Asani dhe Cikalleshi. Ata përbënin skeletin e skuadrës. Performanca e tyre u ndikua ndjeshëm nga sistemi përreth. Në ndeshjen e humbur luajtën Kumbulla, Mihaj, Balliu dhe Gjasula, ndërsa në fitore titullarë ishin Mitaj, Gjimshiti, Ismajli dhe Bajrami. Ndryshimi i dyshes qendrore në mbrojtje solli më shumë qëndrueshmëri. Mitaj në krahun e majtë ofroi energji dhe balancë mes mbrojtjes dhe daljes përpara. Dy ndeshje ndaj të njëjtit kundërshtar treguan qartë se struktura taktike mund të ndryshojë ndeshjen. Play-offi. Shqipëria do të luajë ndeshjen e tretë me polakët dhe ndoshta kjo është më e rëndësishmja në periudhën që Silvinjo ka drejtuar kuqezinjtë. Kjo ndaj Polonisë është ndeshje teke dhe asnjë gabim nuk mund të korrigjohet pasi çdo gabim mund të përkthehet në eliminim nga mundësia për të kaluar në Botëror. Silvinjo ka ndryshuar shpeshherë skemat e Shqipërisë dhe këtë radhë ndryshimi duhet të vendosë historinë. Që nga ndeshja e fundit ndaj Polonisë, Shqipëria ka ndryshuar shumë lojtarë të cilët do të synojnë të hyjnë në histori. Natyrisht, ndeshja e marsit pritet të jetë shumë më e vështirë se kualifikueset edhe për vetë faktin se kuqezinjtë nuk kanë eksperiencë në një gjysmëfinale të tillë, si edhe fakti që do të luajnë përballë mijëra ultrasve polakë, mund ta bëjë më të vështirë. Nga ana tjetër, presioni do të jetë mbi polakët pasi ata janë para tifozëve të tyre dhe vijnë si favoritë në këtë sfidë, prandaj Shqipëria mund ta përdorë këtë presion në të mirën e vet.